4.000 metër katror tok trual në zonën e ujit të ftoht në Vlorë në pronësi të Adhurim Demirit me një vlerë 1.2 milion euro, u sekuestrua nga Prokuroria e Vlorës me dyshimin se është përvetësuar përmes dokumenteve të falsifikuara. E gjitha nisi pas denoncimit të një qytetari në 13 vjetor të vitit 2020 që pretendonte se ishte ai pronari i trualit. Hetimet provuan se një pjesë e pasurisë së kallëzuesit, të cilën e kishte pasur të regjistruar në emrin e tij, kishte kaluar me letra në pronësi të Adhurim Demirit. To ka ndodhet në zonën e ujit të ftohtë, ku po ndërtohet pjesa e dytë e projektit Lungomare në qytetin e Vlorës. Demiri pretendonte përmes një shkrese se kishte fituar pronësinë mbi tokën në 4 prill 1942 për 1200 franga ari në atë kohë, por ky dokument nuk ekziston në kadastrin e Vlorës dhe u faktua nga hetuesit të ishte i falsifikuar. Njëti dokument i falsifikuar është përdorur në proceset administrative e gjyqësore, konkretisht pranë Agjencisë së Trajtimit të Pronave në vitin 2013, në gjykatën e Vlorës në 2016, në apel në vitin 2018 dhe ka qenë dokument i bazë dhe kryesor që ka shërbyer që gjykata të njohë pronësinë e tokës. Me këto vendime, Demiri kishte arritur të regjistronte truallin edhe në kadastrin e Vlorës, derisa denoncimi pronarit real nxori në pa të gjithë skemën e falsifikimit.